ngërçin mbi rritjen e tavanit të borxhit në bisedimet mes republikanëve të dhomës së përfaqësuesve dhe presidentit Joe Biden mund të ndikojë në planet e presidentit amerikan për të marrë pjesë në takimin e G7-s në Japoni dhe atë të vendeve të nismës Quad në Australi. Udhëtimi është planifikuar të fillojë më 17 maj. Është e mundur që të shtyjë udhëtimin ose të anulojë atë dhe të marrë pjesë me videolidhjen e takimit të planifikuara, tha presidenti Biden. Ndërsa pjesëmarrja e presidentit Biden ende nuk është e sigurt, ministrat e financave të vendeve të G7-s po diskutojnë detajet e fundit përpara samitit, duke u përqendruar në rritjen e trysnisë ekonomike ndaj Rusisë dhe gjetjen e mënyrave për të koordinuar përpjekjet kundër praktikave të trysnisë ekonomike nga Kina. Jo vetëm për të kundërshtuar përpjekjet e Kinës për të përdorur ekonominë si armë kundër vendeve të tjera, por edhe për të penguar Kinën nga ndërmarrja e veprimeve në radhë të parë, thot Shioko Goto nga qendra Wilson. Në prag të takimit të G7-s, kërcënimi ndaj ekonomisë që mund të paraqesë dështimi i Shteteve të Bashkuara për të paguar borxhet e saj, rrezikon me tej ekonominë tashmë të brisht globale, të goditur nga pandemia dhe lufta në Ukrainë. Këto goditje vazhdojnë të shkaktojnë kosto të konsiderueshme për ekonominë globale. Dështimi për pjekjeve për rritjen e tavanit të borxhit nga Shtetet e Bashkuara mund të ndikojë edhe në tregjet e aksioneve, thot sekretarja amerikane e Thesarit, Janet Yellen. Pas samitit të G7-s në Japoni do të mbahet takimi i katërt i aliancës Quad në Australi, ku pritet të marrin pjesë udhëheqësit e Japonisë, Australisë, Indisë dhe Shteteve të Bashkuara. Ne do të diskutojmë për ekonominë globale e cila po vuan nga barra inflacionit të lartë, tha kryeministri australian Anthony Albanese. E formuar në vitin 2007 për të forcuar marrëdhëniet ekonomike dhe ato të sigurisë, Quad gjithashtu evoluoi duke u bërë një aliancë strategjike kundër rritjes së ndikimit të Kinës.